Një ndërhyrje e qesharake e guvernatorës. Por theksoj këtu se ka marrë fund koha. E lojës me kukula, sot ka opozitë vërtet. Askush mund t'i diktoj kësaj opozite akuzat që duhet bëj dhe s'duhet bëj. Se unë pash aty shqetësim dhe për akuzat. T'haroj kush për pjekjet se mund të diktojnë. Si kundër, unë publikisht, sot para medjave, shpre keqardhjen, por dhe denoncimin tim, për ndërhyrjet e saj direkte në procesin gjyqësor. Javën e kaluar, unë ju informova, thash se kam informacion për dy burime. Së fundi, guvernatorja bën takime për procesin gjyqësor, i cili në mënyrë absolute nuk ka asnjë bazë ligjore. Sepse kur, si pas përcaktimit të procedurave të kodit civil, nuk mund konsiderohet pal ajo që nuk është pal. Dhe unë këtu, i bëj thirrje Qeverisë Shteteve të Bashkuara të ndaloj ndërhyrjet e saj e përfaqësuesës së saj në proceset gjyqësore në Shqipëri. Ju e dini që gjykatësia kërkoi dorëheqjen. Gjykatësia vetë kërkoi dorëheqjen. Pse kërkoi dorëheqjen gjykatësia? Kërkoi dorëheqjen sepse ajo ka gjykuar statutin e korrikut të paraqitur nga Luzim Basha. Dhe një moj arsye tjetër. Pra nuk jam unë që gjykatësia vetë ka kërkuar dorëheqjen. Dhe këtë dorëheqje nuk ja kanë pranuar. Së dyti, nuk mund konceptohet se është asnjë formë presioni në qoftë se ju gjeni një precedent ose qovë dhe një germ të vetë në legislacionin shqiptar se mund të ndodhë pa, mund të bëhet pal ai që nuk është pal, s'ndodhë kur në kurës. Nuk ka asnjë formë. Tjerët po bëjnë presion. Po bëjnë presion Edi Rama, dhe e kam denancuar këtu, po bëjnë presion zonja, si të thash, po bën presion vazhdimisht këta këtu, e me rrallë me fakte të gjitha, së mund them asgjë pa faktu. Prap, nuk po i bëni publike këto fakte. Në momentin e dur, do i bëj publike. Në momentin e dur, absolutisht i bëj publike. Sepse, në asnjë mënyrë, së mund të akuzoj njëri. Pa fakte, unë nuk akuzoj njëri.